Mirë se vini në hollin e profecisë. A keni menduar ndonjëherë se nëse Perëndia ishte në gjendje të krijonte universin, ai sigurisht që nuk e ka problem të na jap pamje të sakta të ngjarjeve në botë shumë kohë para se të ndodhin. Po të shohim librin e Danielit në Testamentin e Vjetër, gjejmë profeci të mahnitshme që janë përmbushur dhe shumë profeci që do të përmbushen. Edhe pse profecitë e Biblës mund të na mahnisin, a ka ndonjë arsye reale për të studiuar këto tekste? Po. Profecia e Biblës është për të na mësuar se Perëndia dhe fjala e Tij janë të besueshme. Dhe profecia e Biblës siguron një depërtim dhe kuptim për gjërat që do të vinë më pas. Po të lexojmë kapitullin e 11 të Danielit, shohim profetin e Perëndisë duke u lutur pranë brigjeve të lumit tigër. Atje, Perëndia i tregon atij ngjarje katastrofike që do të ndodhin, dhe udhëheqësit mizor që do të sjellin shkatërrim mbi këtë tokë. Asuero, Aleksandri, Antioki i Madh, Antioki Epifani dhe së fundi Antikrishti. Të gjithë luftëtarë të kohës së tyre. Vetëm në këtë kapitull të Biblës ne mund të shohim të gjithë epokën e historisë që ishte parashikuar me saktësi në detaje shumë kohë përpara se të ndodhte. Por nuk ka luftëtar më të fuqishëm se ai që Perëndia i dërgoi Danielit. Edhe pse kjo qenie qiellore mbetet në sfond të këtij vizioni, ai është faktikisht heroi i kësaj historie. Kështu, kush është ky luftëtar i mbinatyrshëm, i dërguar te Danieli nga Perëndia? Mikaeli, kryeëngjëlli, një agjent i Babilonisë. Andrew Bonar ishte një nga predikuesit dhe shkrimtarët më të mëdhenj të shekullit fundit. Një ditë pas vdekjes së tij, vajza e tij kishte në shtëpi një ungjillor nga Wellsi dhe ajo e mori këtë ungjillor në kishën e babait të saj në Skoci. Ajo drejtoi gishtin tek një nga stolat në pjesën e pasme të kishës dhe i tha se kur ishte e vogël, jati e merrte me vete në kishë dhe ulte atë në atë stol dhe i kërkonte të ulej atje për pak kohë dhe pastaj e i largohi. Dhe ajo tha se ai e kishte bërë këtë gjë jo vetëm një herë dhe pastaj një ditë ajo vendosi të zbulonte se çfarë po bënte babai i saj. Kështu, pasi priti pak, ajo u ngrit që ta kërkonte atë dhe ajo vuri re se jati ishte ulur në një nga stolat. Kokën e mbante të përkulur përpara dhe pastaj ai filloi të lëviste nga një stol në një tjetër. Pastaj në një tjetër. Dhe pastaj ndonjëherë, ajo tha se ai me kujdes hetonte emrat e shkruar në përstola, e besoni apo jo. Atëherë në atë kohë njerëzit kishin një stol me emrin e tyre të shkruar. Dhe ai e ulte kokën dhe lexonte emrin dhe pastaj qëndronte aty për pak çaste me radhë. Ajo tha se kur u rritet e pak, ajo filloi të kuptonte se babai i saj e bënte këtë gjë pothuajse çdo ditë. Ai shkonte në kishë dhe pastaj lutej për të gjithë njerëzit në kishë, duke u bazuar tek vendi ku ulej secilin atë sallë. Ai ishte një burr lutjeje, dhe kështu ishte edhe me Danielin, po të studiojmë jetën e tij. Shpresoj ta keni kuptuar këtë. Danieli ishte një njerëz që lutej. Ai lutej pavarësisht nëse ishte e lejuar apo jo. Ai bënte të pamundurën të lutej, dhe ai lutej 3 herë në ditë, çdo ditë, sipas asaj që thot shkrimi. Dhe ja ku jemi tani në fund të këtij libri, dhe Danieli edhe një herë është duke u lutur. Ai po lutet sepse është gati të marrë një vizion tjetër nga Perëndia. Ai është gati të dëgjojë nga Perëndia dhe mesazhi që ai do të marrë do ta shtojë besimin e tij dhe sigurinë e tij në thellësitë e qenies së tij. Përgatitja për këtë vizion që ai do të marrë është dhënë për ne në pjesën e parë të kapitullit të 10.
Në këtë kapitull, ne të gjithve na tregohet një histori që duket pothuajse e pamundur për të besuar nga ne sot. Kjo histori është një pamje e shumë gjërave që po ndodhin sot. Biblia na thot se Danieli është duke u lutur dhe duke pritur. Dhe ai u ndërpre gjatë lutjes së tij nga një engjël. Dhe në fund një engjël tjetër vjen për të qenë pjesë e historisë. Tani, heroi i vërtet në këtë histori është një engjël me emrin Mikael. Kur Perëndia donte t'i jepte këtë mesazh Danielit, Biblia thot se mesazhi u shty dhe u vonua për shkak të aktivitetit demonik. Unë do t'ju tregoj historinë ndërsa flasim për këtë. Por historia në të vërtet fillon në zemrën e Danielit. Historia fillon me një Daniel të shqetësuar, ai është i dëshpëruar, më lejoni t'ju shpjegoj se pse. Biblia na thot, në vitin e 3 të Kirit, mbretit të Persis, një fjalë ju njoftua Danielit, kjo fjalë është e vërtet dhe konflikti është i gjatë. Në atë kohë, unë Danieli mbajta zi për 3 javë të plota, nuk hëngra ushqime të zgjedhura, nuk futa në gojën time as mish as verë dhe nuk u vajosa as pak, deri sa kaluan 3 javë të plota. Me fjalë të tjera, Danieli tha, unë do të marrë një mesazh nga Perëndia, por ndërkohë që pres, jam në një periudhë gjërimi dhe pikëllimi. Dhe nuk e di me siguri derisa lexojmë se pse është kaq i trishtuar. Mbreti Kir kishte dekretuar amnisti për të gjithë popullin hebre dhe i lejoi ata të ktheheshin në Izrael për të rindërtuar tempullin dhe qytetin e tyre. Kujtoni se populli hebre kishte qenë në robëri për 70 vite. Periudha 70 vjeçare mbaroi dhe Kiri tha, ju mund të ktheheni dhe të rindërtoni qytetin tuaj. Por pse duhej të trishtoi Danieli për këtë? Mira, ishte i trishtuar sepse vetëm 50% e njerëzve u kthyen në vend. 50% që tjetër ishte reatuar ai shumë në mënyrën e tyre të jetës në Babiloni, sa që nuk donin të ktheheshin tek rrënjët e tyre. Nuk donin të ishin përsëri populli hebre që Perëndia i kishte thirrur të ishin. Dhe mbi të gjitha, 50% që u kthye përsëri nuk e mori shumë seriozisht këtë mundësi që ju dha. Shkrimi regjistron se kur ata u kthyen atje dhe ndërtuan themelet e tempullit, faktikisht e vendosën edhe altarin mbi pllaka. Por ata nuk e vazhduan projektin. Ata u dekurajuan shpejt dhe Danieli e donte popullin e tij, dhe ai u pikëlluar dhe qau për ta, dhe nuk hëngri dhe ishte i shqetësuar për faktin që populli i Izraelit nuk ishte i lumtur. Dhe kështu Perëndia do t'i dërgojë Danielit një mesazh, në të cilin ai do të zbulojë se ditët e errta për kombin e Izraelit ende nuk kanë mbaruar. Këtu në kapitullin 10, ndërsa Danieli lutet Perëndis në lidhje me dështimin e hebrejve në përpjekjen e tyre për të ringritur veten e tyre, Perëndia do t'i japë Danielit një profeci që është një nga të vërtetat profetike më të jashtëzakonshme që ju do të gjeni ndonjëherë në Bibël. Vargjet 4 deri në 9, përshkrimi që e personifikon atë. Danieli tha, isha në bregun e lumit të madh, që është Tigri. Ngrita sytë dhe shikova dhe ja një njeri i veshur me rroba liri, me një brez të artë të ufazit, trupi i tij ishte i ngjashëm me topazin, fytyra e tij kishte pamjen e rufes, sytë e tij ishin si pishtar flakërues, krahët e tij dhe këmbët e tij dukeshin si prej bronzit lustruar, dhe tingulli i fjalëve të tij ishte si zhurma e një turme. Është saktësisht një përshkrim i njërit prej engjëjve nga qielli, engjëllit Gabriel. Dhe kur ai e sheh këtë burr që kishte agjëruar dhe mbajtur zi për 21 ditë, Danieli bie përmbys me fytyrë për tokë në gjendjen që Biblia i quan një gjumë të thellë. Dhe pastaj ai zbulon diçka që është vërtet jashtë fushës së të kuptuarit ton në lidhje me këto gjëra. Vargjet 10 deri në 12, por ja një dorë më preku dhe bëri që unë të rri duke u dridhur i tërë mbi gjunjët dhe mbi pëllëmbët e duarve. Vargu 11, pastaj më tha, Daniel, njeri shumë i dashur, kupto fjalet që po të them, dhe qohu më këmë, sepse tani më kanë dërguar të ti. Kur më tha këtë fjalë, unë u qova më këmë duke u dridhur i tëri, atëra i më tha, mos ki frikë, Daniel, sepse që ditën e parë që vendose në zemrën tënde të kuptoje dhe të përuleshe para Perëndis tënd, fjalet e tua u dëgjuan dhe unë erdha, si përgjigje e fjalëve të tua. Tani ne do të zbulojmë se pse ndodhi në të vërtetë vonesa. Ja ku është pjesa intriguese e historisë, për cilën ju nuk dëgjoni ndonjëherë dikë të flas apo dikë që ta diskutoj atë. Vargjet 13 dhe 20 dhe 21 dhe engjëlli më tha mua, por princi i mbretërisë së Persisë më kundërshtoi
21 dit. Përsa ko Danieli agjeroi dhe u lut, 3 javë. Por ja Mikaeli, një nga princat e parë më erdhi në ndim, sepse kisha mbetur atje me mbretin e Persis. Pastaj më tha, a e di përse kam ardhur këtu pran teje? Tani do të kthehem të luftoj kundër princit Persis dhe kur të dalja do të vi princi i Javanit, por unë do të bëj të njohur atë që është shkruar në librin e së vërtetës. Tani më lejoni ta shpjegoj këtë për ju. Këto dy vargje zbulojnë një të vërtet që shpesh neglizhohet. Një betejë është duke u zhvilluar në botën e padukshme që në mënyrë të fuqishme ndikon mbi ngjarjet e çdo dite që ne jetojmë. Ashtu siç ka thënë edhe apostulli Paul, betejë jonë nuk është kundër gjakut dhe mishit, por kundër principatave, kundër pushteteve, kundër sunduesve të botës e errësirës së kësaj epoke, kundër frymrave të mbrapshta në vendet qiellore, me fjalë të tjera, ndërsa ne nuk mund ta shohim atë. Është një betejë e padukshme që po zhvillohet rreth e rrotullnesh në botën në cilën jetojmë sot. Ju thoni, pse është kjo e vërtetë? Sepse kur Satani u hodh jashtë qiellit, ai mori 1/3 e engjëjve me vete dhe i organizoi ata në ushtrinë e tij të engjëjve të këqij. Dhe ata ishin shumë të organizuar dhe ata ishin duke kryer vepra që kishin qëllime satanike. Biblia thot se kur Gabrieli u largua nga qielli që të vinte poshtë për t'i dhënë Danielit përgjigjen e Perëndis në lidhje me lutjen e tij, atëherë Satani lëshoi engjëllin e tij, atë që quhej princi i Persis, dhe pikërisht ky engjël e pengoi engjëllin e Perëndis dhe që të dy engjëjt bën një betejë. Ajo ishte një përplasje titanike midis së mirës dhe të keqes. Dhe kjo betejë vazhdoi për plot 3 javë të gjata. Pse nuk e mori Danieli përgjigjen e tij? Ishte e pamundur që ai ta dinte. Dhe përgjigja ishte në rrugë sipër, por ajo u vonua nga ndërhyrja satanike. Princi i Persis, me sa duket, nuk ishte një njeri. Ai ishte një nga demonët e Satanit. Satani urdhëroi princin e Persis që të bënte çdo gjë që i duhej të bënte për të penguar mesazhin e Perëndis, që të dërgohej në kohë. Dhe regjistrimi e bën të qartë se Satani i cakton demonët e tij gjeografikisht. Ka mundësi që ai cakton një princ demon për të drejtuar aktivitetin satanik të çdo principate dhe çdo qeverie. Tani Biblia thot se kjo betejë që po ndodh midis princit të Persis dhe engjëllit Gabriel, i cili po vinte me mesazhin nga Perëndia, më në fund u fitua. Dhe ajo u fitua sepse Mikaeli, një nga kryeprincat e Perëndis, u dërguar nga qielli për të ndihmuar Gabrielin në këtë betejë. Mikaeli është heroi i heshtur në këtë histori. Emri i tij do të thotë kush është si Perëndia. Ai është luftëtari drejtues në betejën e madhe qiellore kundër Satanit. Në kapitullin 12 të zbulesës ja çfarë thot vargu, dhe u bë luftë në qiell, Mikaeli dhe engjëjt e tij luftuan kundër dregojit, dhe dregoi dhe engjëjt e tij luftuan. Në librin e Judës, ai quhet krye engjëlli Mikael. Krye engjël do thot engjëlli i parë, engjëlli numër 1, engjëlli kryesor. Mikaeli është i vetmi në Bibël që i jepet ky titull. Nuk ka krye engjëj të tjerë të përmendur në Bibël. Gjë që më bën të besoj se kur shkrimi thot se një ditë, sepse Zoti vet me një urdhër, me z krye engjëlli dhe me borinë e Perëndis do të zbres nga qielli, Mikaeli do të jetë ai që lajmëron se Jezusi po kthehet përsëri. Ai është krye engjëlli i Perëndis. Mirë, ne mësojmë pak mbi detajet që i paraprin këtij vizioni në vargjet 14 dhe 15. Dhe engjëlli më tha mua, dhe tani kam ardhur të bëj të kuptosh atë që do t'i ndodh popullit tënd në mbarim të ditëve. Kush është populli i tij? Hebrejt. Çfarë do t'i ndodh popullit hebre në ditët e ardhshme? Ndërsa më fliste në këtë mënyrë, ula fytyrën për tokë dhe mbylla gojën. Danieli thot, engjëlli erdhi dhe ai më tha mua se çfarë do t'i ndodh popullit tim në të ardhmen, dhe ai tha mesazhi ishte shumë dërmues dhe unë nuk mund ta duroja dot. Dhe e ktheva fytyrën time drejt tokës dhe nuk mund të flisja. Aq traumatik ishte ky lajm profetik për Danielin, saqë Bibla thot se ai duhet të mblidhte forcat 3 herë. Lexoni për të në vargun 10, vargun 16 dhe vargun 19. Dhe për shkak të administrimit të duruar të Gabrielit, Danieli është tani gati për të marrë profecitë të cilat Perëndia dërgoi nga qielli.
Tani kjo na sjell ne tek paraqitja e këtij vizioni, e cila është në kapitullin 11. Unë nuk do të predikoj mbi çdo varg të kapitullit 11 dhe nuk do të komentoj çdo varg të tij, por unë dua që ju të keni një pamje të përgjithshme të asaj që do të ndodhë. Perëndia do t'i dërgojë Danielit atë që do t'i ndodhë popullit të tij, që nga momenti kur ai merr këtë mesazh deri në fund të kohërave me çdo detaj. Dhe kapitulli 11 i librit të Danielit është i organizuar rreth 5 burrave të ndryshëm. Dhe këta burra janë përfaqësues të epokave historike përgjatë të ardhmes për Danielin. Unë thjesht do t'ju jap juve një shembull të shkurtër të asaj që Perëndia po i thot Danielit. Të gjitha këto mbretëri në një farë mënyrë ndikojnë tek populli hebre në mënyrë jo të favorshme. Dhe mesazhi fillon me mbretin e parë, emri të cilit është Asuero. Thueni këtë me mua, Asuero. Ju ndoshta mund ta keni dëgjuar emrin e tij më parë. Ai është mbreti i Persis në librin e Esterit. Dhe Bibla na tregon për të në këto fjalë profetike. Lexojeni në Biblën tuaj kapitullin 11 vargu 2. Dhe ja, në Persi do të dalin akoma 3 mbretër, por i katërti do të bëhet shumë më i pasur se të gjithë të tjerët. Kur të jetë bërë i fortë për shkak të pasurive të tij, do t'i ngrerë të tërë kundër mbretërisë së Javanit. Profecia e parë që engjëlli i solli Danielit ka të bëjë me të ardhmen e qeverisë persiane, nën të cilën ai ishte duke shërbyer. Gjatë kohës Asueros, populli hebre kaloi një krizë shumë të madhe. Lexojeni librin e Esterit. Dhe pastaj burri tjetër që del në skenë sipas profetit, do të ishte një burr me emrin Aleksander. Ne e dim kush është ai. Ai është luftëtari i madh grek. Vargu 3 kapitullit 11 thotë: "Atëherë do të dalë një mbret i fuqishëm, që do të sundojë mbi një perandori të madhe dhe do të bëjë çfarë të dojë." Mbreti i dytë që përmendet është Aleksandri, i cili doli në skenë 150 vite më vonë. Dhe përshkrimi tek Danieli kapitulli 11 vargjet 3 dhe 4 na thotë se ai do të bëjë çfarë të dojë. Dhe ishte pikërisht sundimi i Aleksandrit, ai nën të cilin populli i Izraelit vuajti shumë. Ai psoi disfat sipas shkrimit në një mënyrë shumë të veçantë. Lexoni vargun 4, aty përshkruhet se çfarë do t'i ndodhë Aleksandrit qindra vite më vonë të ardhmen. Por kur t'jetë formuar, mbretëria e tij do të coptohet dhe do të ndahet në drejtim të katër erërave të qiellit. Por jo midis trashëgimtarëve të tij dhe as me poa të forcë me të cilën ai mbretëronte, sepse mbretëria e tij do të çrrënjoset dhe do t'u kalojë të tjerëve dhe jo trashëgimtarëve. Çfarë dim ne për atë që ndodhi? Kur Aleksandri u ngrit, pra, kur ai ishte në kulmin e karrierës së tij, ai vdiq në moshën 33 vjeç. Disa njerëz mendojnë se ai u helmua. Të vetmit pjesëtar të familjes së tij që mund të kishin trashëguar mbretërinë ishin një djalë i paligjshëm, një vëlla i cili ishte i paaftë mendërisht dhe një fëmijë i palindur i gruas së tij shtatzën. Të gjithë këta njerëz u vran brenda vetëm disa muajve pas vdekjes së Aleksandrit, duke mos lënë asnjë pasardhës si trashëgimtar të Aleksandrit. Danieli na thot se perandoria e madhe e këtij udhëheqësi u coptua dhe u nda në drejtim të katër erërave të qiellit. Vargu 4. Dhe historia e vërteton atë profeci, faktikisht, duke na treguar se ajo u nda në katër pjesë, secila prej të cilave u sundua nga një prej gjeneralëve të Aleksandrit. Pas Asueros dhe Aleksandrit, mbreti i tret, emri i të cilit fillon me një, është Antioki i Madh. Danieli 11 vjet na prezanton me këtë mbret, luftrat e të cilit kundër Egjiptit ishin shënjuar në fillim nga disfatat dhe pastaj nga fitoret. Romakët në fund e marrin kontrollin e Siris, duke u vënë taksa të rënda njerëzve që shkaktonin kaq shumë probleme. Për të paguar këtë taks, mbreti i Siris dërgoi një tagrambledhës për të plaçkitur tempullin në Jeruzalem. Vini re përsëri se si historia konfirmon profecinë e Danielit. Danieli 11:20. Në vend të tij do të dal dikush që do të dërgojë një tagrambledhës për lavdinë e mbretërisë. Por brenda pak ditëve ai do të zhduket, por jo në zemrim, a në betejë. Kjo është ajo që ndodhi. Dhe pastaj takojmë njeriu më të lig, historia e cilit është regjistruar në çdo libër që ju do të lexoni ndonjëherë.
Emri i tij është Antioki Epifani, që në kuptimin e plot do të thotë njeriu i çmendur. Dhe ai ishte një ndër njerëzit më të këqij që kanë ecur ndonjëherë në këtë tokë, dhe po them më i keq se Stalini, më i keq se Hitleri, dhe se kushdo që mund të mendoni. Ai nuk ishte pretendent për fronin e Siris, por ai vendosi të përpiqej të ngjitej në rrugën e pushtetit me rishfete dhe dhurata. Dhe ai trazoi një betejë kundër jugut, por nuk mundi të fitonte dhe kështu të dy mbretërit të bllokuar ranë dakord për një traktat paqeje. Vargu 27 i Danielit 11, zemra e këtyre dy mbretërve do të drejtohet për të bërë keq. Ata do të flasin gënjeshtra të ulur në të njëjtën tryezë, por gjëja nuk do të ketë sukses ngjan me traktatet e sotme të paqes, apo jo? Shpejt Antiokia zbraz zemrimin e tij mbi Izraelin. Tani dëgjoni me vëmendje. Forcat të dërguara prej tij do të ngrihen për të përdhosur shenjtërore në fortes, që është Jeruzalemi, dhe ata do të ndalojnë flijimin e përditshëm, kujtoni që e kemi studiuar, dhe do të bëjnë veprime të neveritshme që shkaktojnë shkretim. Dhe kjo është ajo që ndodhi, burra dhe gra, kur Antioki Epifani pushtoi Izraelin, ai ngriti një statujë të Zeusit në tempullin Ebre, dhe ai kërkoi që hebrejt të adhuronin atë statujë. Ai ndaloi të gjitha flijimet hebrease dhe ai vet flijoi një derë mbi një altar hebre, dhe tempulli ishte shkretuar që asnjë hebre të mos shkonte dot atje. Sepse Antioki Epifani e kishte përdhosur tempullin. Por a ju kujtohet çfarë ndodhi? A ju kujtohet se ishte një rebel që ngriti zërin? Dëgjojeni profecin, vargu 32. Me lajka i do të korruptoj atë që veprojnë pabesisht kundër beslidhjes, por populli atyre që njohin Perëndinë e tyre do të tregoj qëndres dhe do të veproj. Kjo ishte revolta e Juda Makabeut, e cila përfundimisht qoi në mënyrën se si e festojmë Hanukan, nëse ju kujtohet. Librat apokrif na tregojnë për këtë familje hebrease të guximshme që drejtoi revoltën kundër Antiokit dhe përfundimisht i dha fund mbretërimit të tij. Por ka mbetur edhe një mbret. Dhe ai nuk ka jetuar ende këtu në tokë. Ai është aja e fundit në listën me 5A, ai është Antikrishti që do të vijë. Dhe ja se çfarë duhet t'ju them juve, burra dhe gra. Nëse ktheheni pas, duke filluar nga Asuero, dhe çdo profeci që Perëndia ka bërë në lidhje me të është e vërtetë, edhe Aleksandri, edhe Antioki Epifani, dhe lexoni historinë për ta. Kjo është profecia, kjo është përmbushja. Kjo është profecia, kjo është përmbushja. Të gjitha ato janë përmbushur plotësisht. Tani kemi edhe një profeci që mbetet ende për të përmbushur. Cili mendoni se do të jetë rezultati i kësaj profecie? Do të jetë saktësisht ashtu siç Perëndia tha se do të jetë. Dhe unë e them këtë jo vetëm se e besoj, unë mund ta vërtetoj këtë nga shkrimi. Perëndia shënon 100% sa herë që ai bën një deklarat profetike. Ai nuk humbet në asnjë goditje, jo thjesht i afrohet asaj, jo pothuajse ja del. Ai nuk shkon përtej asaj apo përpara asaj. Ajo që Perëndia thotë se do të ndodh, ndodh, dhe ai dërgon profecinë e tij përmes engjëllit të tij Gabriel. Dhe sigurisht që princi i Persisë nuk dëshironte që mesazhi i ungjillit të arrinte tek Danieli, sepse ai është një nga çelësat për të besuar në Perëndinë e gjallë, që kur ai flet fjala e tij është autoritative dhe e pagabueshme, dhe ju mund ta demonstroni atë përmes të vërtetave profetike që ju gjeni në shkrime. Dhe Bibla thotë se një ditë do të vijë një sundues tjetër mbi këtë tokë. Emri i tij është Antikrishti, ne nuk e dim se kush është ai, por unë dua t'ju kujtoj juve diçka që ai mund të jetë i gjallë edhe sot. Sepse asgjë nuk ka mbetur përpara rrëmbimit që duhet të ndodhë, dhe kur rrëmbimi vi, Antikrishti do të zbulohet, dhe ai nuk do të zbulohet si një djalë i vogël, ai do të zbulohet si një burr 30 apo 40 vjeçar. Kështu ai mund të jetë duke u përgatitur diku mbi këtë tokë pikërisht tani, dhe nëse ju lexoni kapitullin 11 të librit të Danielit, do të shihni se ndërsa ai nuk na tregon se kush është, ai do të sjellë shumë dëme të mëdha në periudhën e shtrëngimit, por atëherë ai do të mposhtet përfundimisht. Tani unë dua t'ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe që më dëgjuat gjatë këtij mesazhi, por më lejoni t'ju them se vetëm me një kapitull të Biblës ne kemi mbuluar një epokë të tërë të historisë që ishte parashikuar me saktësi në detaje shumë kohë përpara se të ndodhte. Një shkrimtar i panjohur ka thënë se libri i Danielit është i përshtatshëm për të qenë fush betejë e besimit dhe mosbesimit, sepse nuk ekziston një pozicion neutral që ju mund të gjeni midis këtyre dy vendeve. Nëse Perëndia e tha dhe ajo ndodh, është e vërtet.
Siç është e sigurt se Perëndia ka përmbushur çdo profeci që ne mund të lexojmë në këtë libër. Ai është duke na thënë të vërtetën kur na thotë dhe duke qenë se është caktuar që njerëzit të vdesin vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi. Dhe unë nuk e di ndonjëherë miq, unë ndihem sikur nuk e bëj shumë mirë këtë. Unë ndihem sikur nëse ju do të mund të kuptoni se Perëndia po thotë të vërtetën, nëse ju do ta besoni këtë gjë dhe ende nuk e keni pranuar Jezusin si shpëtimtarin tuaj personal, do të vraponit në altar për ta bërë këtë në mundësinë e parë që do të kishit. Nuk ka të bëjë me opinionin, nuk është një gjë denominacionale, nuk është David Jeremia, është fjala e Perëndisë. Fjala e Perëndisë është demonstruar të jetë e vërtetë, vazhdimisht. Fjala e Perëndisë nuk gabon, dhe Perëndia thotë dhe duke qenë se është caktuar që njerëzit të vdesin vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi. Nëse e njihni Jezus Krishtin, ju nuk do të përballeni kurrë me gjykimin për mëkatin tuaj, sepse kur e vut besimin tuaj në të, ju fituat gjithçka që ai bëri kur ai vdiq në kryq, dhe i gjithë mëkati juaj është gjykuar në atë kryq në Jezus Krishtin. Por nëse ju nuk mund ta pranoni atë, do të qëndroni një ditë përpara këtij Perëndie të shenjtë, dhe ai do thotë: "Unë nuk mund të të marr ty në qiellin tim, sepse ti nuk u more me çështjen e mëkatit në jetën tënde." Nuk ka pse ne të paguajmë për mëkatet tona, sepse Perëndia dërgoi birin e tij për ta bërë këtë. Ajo që ne duhet bëjmë është ta besojmë këtë dhe ta pranojmë, e ta marrim atë, dhe ne mund të bëhemi të krishterë. Dhe kur ne të bëhemi të krishterë, do të jemi gati të takojmë Perëndin kurdo që të vijë ajo kohë. Faleminderit që na ndoqët sot në Moment Vendimtar. Sa më shumë që studiojmë fjalën e Zotit, aq më shumë e kuptojmë se Zoti ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me secilin nga ne. Nëse do doni të filloni këtë marrëdhënie me Perëndin, hapi i parë është të pendoheni për mëkatin dhe t'i kërkoni Jezu Krishtit që të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Kur e merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën falës të Perëndisë për shpëtim, atëherë fillon udhëtimi juaj me Zotin si një krijesë e re në Krishtin. Ndaj, nëse e keni hedhur këtë hap besimi, sot, unë ju inkurajoj që ta ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë, në një shërbes të besueshme ose me një kishë lokale, dhe të vazhdoni të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Zoti ju bekoft, nërsa filoni ecjen tuaj me Zotin, dhe pres të shihemi sërish herën tjetër, këtu në Moment Vendimtar.